Kemi ardhur me kameran ton në Babru Kodër për të parë se ku jetojnë dy të moshuar. Pas krave të mi, ndodhet një grehim, dikur ka qenë një shtëpi, por sot nuk ngjan më si e tillë. Shtëpia ka patur dy dhoma, njëra prej tyre është shkatruar totalisht. Tek dhoma tjetër banojnë dy pleq, të cilët rrezikohen që të kenë fatin e keq, që të përfundojnë nën gërmalla. Te dera shtëpis në prit qifti të moshuarve, Arife dhe Lavdin Bregasi, 61 dhe 63 vjeç, që me përzëmërsi naftojnë të hynë brënda në shtëpin gjusmake, me tavanin që varet e që paralemëron në rrezik. Sa vite ke që jetojnë në këtë qati? Ne po bëjmë të 10 vjetë që jetojnë në këtë qati. I kam shkuar dyherë, kanë ardhur dyherë të tjerë inxhinierë dhe kanë parë dhe na thoshin vetëm kaq. Mos rrini aty se do të dobritani. S'kam për shkoj, një fëmijë që kam ngarkuar me fëmijë aty, më vjen keq. Ajo ti bjem qaf. Na një kon gjelën pa bukë, më jep ajo, hajde babi hap bukë aty, marr, sa ka baba ku i thon atë. Ta janë pa rroga vet, vetëm ku tu dalin në një punë kështu, se ata janë pa rroga, pa punë, me tre fëmijë. Nedve të moshuarit i mbulon terri, pasi energjia u është ndërprerë me kohë për një debit të pashlyer nga pronari i objektit, që është edhe krushku i tyre, i cili miqësisht u ka ofruar shtëpinë e vjetër, si të vetmen stre për të futur kokën. Edhe kafsha që është kafsh, kafsha që është kafsh, do një dritë elektrike të hesh, kështu që të hanje të bëj. Unë rob, po të më vjen një dritë një kabull, të shikoj me gjithë plakën. Ta buk. Drama e familjes Bregasi nga Mallakastra nuk mbaron me kaq. I zoti shtëpisë i sëmur kronik me zemër detyrohet që për një thes miell të punoj me bel tokën e fshatarve të zonës dhe kjo kur i ndrit fati pasi punë të tilla nuk ka çdo ditë. Vetëm ku punoj kështu në bel kam punuar. Në bel. Ti me zemër punon në bel? Shtëpi. Na e keqë. Ma më morë në punë 10 ditë dhe më thanë që në falë më mjetë tregoj kartën e identitetit e tregova 61 vjeqe. Nuk e për punë të zonjë në një fabrikë patatesh. Dilema me madhe të moshuarve mbetet se si të shpenzojnë pagesën mujore, 4.000 lek, ndim nga komuna Paskuqan. Na jenë ngellen pa bukë, i blej i lakën, na jenë si marë fare, se s'kam që bëjt duhet ha. Rike, që ke brënda në frigoriferë sa? Ja, asnjë gjë, janë dy pako makarona. Aha. Një kuti salt, një pako gjarp, ja urdhë. Urdhë, ja çka kemi. Ky është frigoriferi. Po, ky është frigoriferi. Ky është frigoriferi, dollapi. Po. Jemi pa drita, 9 muaj. 9 muaj pa drita. Nuk ne nuk shohim asnjë gjë prej gjëje. E vetmja der shteti ku kanë trokitur për ndim është Bashkia Kamës, por përgjigja ka qenë negative. Nuk ka fonde. Në për momentin thënë nuk kemi. Ndaj dhe luten me shpresë që dikush t'i dëgjoj. Unë nuk dua pallat, nuk dua vil. Unë dua të paktën të më rregullojnë që të rri dhe unë ngrohtë. Unë dua vetëm një dhomë. Absolutisht asnjë gjë tjetër. Kam bërë dhe këtë, kam tentuar dhe të helmoj veten, ta them me sinqeritet. Në qoftë ka, domethënë, shpirt njeriu, na ndihmojnë ne dy pleq jemi edhe kaq kam.